Samitin e NATO-s mbi të ardhmen e kësaj organizate të rëndësishme, çfarë do të ndodhë me Ukrainën, mbështetja për të, por jo vetëm, do të diskutoj me zotin Plator Kalagula, diplomat, ish drejtori me PE. Zoti Kalagula, të përshëndes. Përshëndetje gjithashtu. Faleminderit, kënaqësi. Në fakt me emrin e kam Kalakulla, domethënë për thjesht për theksin e kësaj fjalën për herë të tjera. Si që thatë ju, domethënë samiti NATO-s që sapo mbaroi domethënë sot, djem pak, është një nga ngjarjet më të rëndësishme për Aleancën Atlantike, domethënë në kohët e fundit është samiti 75 vjetorit, pra është samiti jubilar, domethënë 75 vite më parë Aleanca Atlantike u formua, pak a shumë dhe nga ana tjetër rrugës ku mbajtë samiti, u morën mjaft vendime interesante dhe të rëndësishme, do në tre ishin drejtimet kryesore ku përqendrua më dhënë pra puna e kryetarëve të shteteve dhe qeverive në këtë samit, që siç dihet pritesh, një ishte pra mbrojtja dhe shkurajimi, kjo është ky tokfjalshi, do të thonë që përcakton pak a shumë do në rritje të aftësisë siguruese të NATO-s dhe të mbrojtjes më pra ndaj çdo agresioni të mundshëm. E dyta kishte të bënte me mbështetjen për Ukrainën, në cilën morën vendime interesante, për shkak si fondi do të thonë për 40 miliardë dollarë vitin tjetër, krijimi një komande për mbështetjen, do të thonë, e trajnimeve dhe, do të thonë asistencë sigurisë, një komandë re kjo, do të thonë NATO-s me bazën në Gjermani dhe me qendra logjistike në Europën Lindore me rreth 700 personel. U morë dhe një angazhim, dhe më dhe në përritjen e bashkëpunimit në industri të ushtarake, më dhe në ministrirë të gjërë transatlantike, dhe gjova dhe më dhe në që kjo kishtë rëndësit veçan për presidentin Biden në fjallit i të hapjes, me sa duket më dhe në rrasë këtu përfiton mjaft industri e ushtarake amerikane, nga kjo programit dhe më dhe në rrasë i rritur i NATO-s për blerje municionës dhe armatimës për vëndetantare. Po, kjo ishte një përmbledhje e asaj që ka ndodhur, po, nëse do të jemi pak sa më specifik, zoti Kalakulla, çfarë do të ndodhë me të ardhmen e NATO-s, çfarë do të ndodhë me konfliktin e hapur në Ukrainë, çfarë pritet ndodhë me presidencën e re të Donald Trump, nëse do të jetë ai presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Këto janë pikpyetjet më të mëdha, duhet thënë. Atjetër, ju keni të drejtë, më dhënë, dhe pikrisht, unë aty do arrija tek fjala që tek kjo, më dhënë, nisma e re për Ukrajinën, pra kjo 20 miliard euro për vitin e arshëm, më dhënë, dhe kjo komande re, unë interpretua nga mjaft komentuës si një, më dhënë, pra, një zotim që merë është pikrisht, më dhënë, për të detyruar, më dhënë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe në rast se zoti Trump do të bëhet president, që të ruajë angazhimin e deri tanishëm në tyre në ndihmë të Ukrajinës, më dhënë. Mund tjetë ashtu, mund tjetë edhe ndryshe, do dhe ne kemi parë që presidentë amerikanë kanë marrë vendime, do dhe në pras nga një rion lineare me administratët e më vonshme, do dhe në si që se rasti për shumë i presidentë aktual Biden që vendosë të rejqen nga Afganistani 3 vite më parë, do dhe në pra, mbetët për të pare, para kur mbetët për të pare, do dhe se si do jetë si në zjedët amerikane, do dhe në mos arrojmë që kësë samit, do dhe në kishte edhe një, do dhe në pikpytje të mjaftë, do dhe në komentatorve, disa nga, do dhe në kretarëve se dhe qeverie, për shumë, pra, nëmbi presidentin aktual, do dhe në shetë bashkuat Amerikës, pra, në basë debatit të ti parë presidencial me sfidantin, pra, me kandidatin Republikan Trump, që që kjo mbetët për të pare, po, praktikisht, do dhe në glasë këto, planet e NATO-s nuk janë të reja, ne duhet kemi parasysh që po të shikojmë komunikatën e aprovuar nga kryetarët e shteteve të qeveria, gjuha është pak a shumë ajo që është aprovuar dhe vitin e kaluar, do më të në edhe në konceptin strategjik të dy vitën e parë, që praktikisht është aji që përcakton që Rusia është kërstimi kërësor, i sigurisë aleate, do më të në terorizmi është kërstimi nëmër 2, asimetrik. Kështu që këtu nuk pritet shënë e gjithë, pra, nuk pritet që NATO të bëjë hapat të tjerë, më dhëmë, jashtë konceptit strategjik, sepse konceptit strategjik nuk bën njërë në vitë, nuk bën asë njërë në dy vitë, më dhëmë, zakonisht, më dhëmë, gjasin 5-6 vitë, më dhëmë, në rasin më të shkurtër, zakonisht një dekadë. Kështu që jemi brënda konceptit aktual strategjik të NATO-s, dhe kuptova, qëfar do të ndodhë me Ukrajinën, a është ajo më pranë kësaj organizatet të rëndësishme si që është NATO, apo duhet ndjekë edhe disa procedura tjera, ndërkohë që ka një konflikt? Dëgjova mjaft nga ata që folën, më dhënë, pra pjesë që është natyrisht publike dhe mund të shikohet, më dhënë, pa që në tje, më dhënë, që u shprehen që, më dhënë, pra e ardhmja e Ukrainës është në NATO, më dhënë, rruga e saj është, më dhënë, pa kthim drejt Aleancës Atlantike. Po, jemi gjithsesi në kuadrin e premtimeve politike që janë bërë Ukrainës, atë mos harojmë që Ukraina ka një premtim politik vitit 2008, më dhënë, pas atëherë kur ne uftuam, praktikisht për tuan të arsuar më, që një ditë do të ndarsohesh në NATO, është një premtim politik shumë i veçantë që se ka askush tjetër.
E Por kjo vërtet. nuk është materializuar dhe është një ndërsim. Po, po, Nuk është ama materializuar në ndërsim dhe një. është një premtim i bërë në një Kudo. moment shumë të vështirë, apo jo? Madje delikat. Në vitin 2008, nuk ishte një moment i vështirë, domethënë ishte një moment domethënë në të cilin nuk ranë dakord për më tepër se aq, pra nuk ishte një moment i vështirë Je, për Ukrainën sot që atkohë, domethënë flasim. ishte një moment sot domethënë blas mbetet për të parë sepse ai tokë fjalësh në komunikat që thotë kur vendet të bien dakord, pra kur vendet aliate bien dakord Aha. mbetet gjithmonë, pra ka qenë 10, ka qenë edhe domethënë Me blas par vërtet. 10 në samitet e kaluara. Mirë, pra, duhet të ketë një lloj Kjo nuk ndryshon. nxitimi, duhet të ketë një lloj nxitimi, jo më kot tash lufta vijon atje, duket se shpeshherë Rusia është agresive me ofensiva nga më të fortat. Po, duket që për momentin, domethënë pra, në muajt e fundit ka pasur domethënë një avantazh domethënë në luftime për sa i përket forcave ruse, kryesisht në Ukrainë lindore, në zonën e Donbasit, domethënë pra, është gjithmonë ky problem i bazë që domethënë ngrihet dhe për këtë punë ngrihet edhe më tepër, domethënë e ndërvizoi edhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s në konferencën për shtyp, pra të mungesës të armëve dhe municioneve për shkak pra të Ukrainës në raport me përpjekjet që po bën, është kjo tendenca e 2 viteve të fundit për ta kaluar gradualisht Ukrainën nga armatimi sovjetik, i tipit sovjetik, pra i kohës në armatime perëndimore, por gjitha këto kushtojnë shumë, domethënë janë përpjekje të mëdha, domethënë Ja, absolutisht. përpjekje, domethënë logjistike të mëdha, domethënë dhe shumë të shtrenjta. Dhe natyrisht duhet uniteti, domethënë gjithë vendet aleate, domethënë që të vazhdojë kjo çështje. Po, zoti Kalakulla, një pikë pyetje tjetër ka të bëjë me masat, le themi, masat e mënjëhershme kundrejt Ukrainës. Çfarë duhet në momentin që flasim? Duhet më shumë mbështetje për të, për të bërë ballë sulmit të Rusisë, apo duhet andarsimi i saj me procedurat avancuara? Cila është, le themi, alternativa më e mirë, varianti më i dobishëm? Mendimin personal mendoni apo Po, mendon edhe mendimin qëfim për NATO? personal, patjetër, jeni ekspert i fushës. Kam mjaft ata që thonë për shkak që janë antarësimi më dhënë i Ukrainës në NATO do ishte më dhënë hapi i dur më dhënë për të dhënë fund kësaj lufte sepse më dhënë një antarësimi tjetë do bënte që pra garancitë e njerit pjesë të mbrojtjes kolektive të shtrish automatikisht mbi Kievën në pjesë më dhënë pra. Po gjithë ato duhet pasur parasysh që deri tani NATO ka qenë shumë e kujdesshme dhe E mundeti vërtet. politik është thënë në mënyrë vazhdueshme domethënë për të mos qenë palë në konflikt, pavarësisht se domethënë Rusia e ka perceptuar domethënë pra publikisht domethënë propagandistike në shtet propagandistik e ka qenë palë në konflikt NATO-n, po e vërtetë është që NATO deri tani domethënë nuk është palë në konflikt, është gjithmonë domethënë një hap mbrapa, domethënë ka mbështetur pra ka mbështetur domethënë dhe duhet të qemi shumë të qartë deri tani domethënë pra deri tani që flasim deri në këtë summit. Mbështetja do të thonë për Ukrainën me armë dhe municione ka në vendet anëtare, ndërkohë që NATO më lësë ka pasur një linjë të qartë në që të mos dërgonë në Ukrainë asnjë më material më të tipit vrastar që gjithë, pra do të lësë armë dhe në vrastar në këtë rast. Ndryshon kjo tani me këtë komandën logjistike, me sa duket, me asë me atë që të kuptojnë, më dhënë, pra, kjo komanda logjistike e re do filloj të bëjë dhe punë që bëndë formati i Ramshtajnit, për shumë që ishte një formati i uthejshën nga Amerikanë, nga administrata aktuale. Domethënë po gjithsesi do të bëhet fjalë përsëri domethënë për donacione, për dhurim domethënë pajisje shushtarake, domethënë dhe furnizim domethënë nga vendet anëtare dhe nga fondet e tyre, domethënë nëse ne trajnimi mund të jetë për shkak të financuar nga NATO-ja, pra trajnimi për shkak domethënë të tjerë të tjerë. Po mbetet për të parë, mbetet për të zbërthyer këto dhe natyrisht këto janë kur bëhen publike domethënë me detaje. Mirë, megjithatë me aq sa e ke ndjekur samitin e NATO-s, samit i rëndësishëm këtë herë. Çfarë do të ndodhë me Shqipërinë përpara se të pyes për pjesën e Ballkanit Perëndimor në Tërësi, veçanërisht për Kosovën? Jemi ne më pranë saj, këtu marr parasysh edhe bazat usharake apo jo, të investuara së fundmi? Duhet të jemi shumë të qartë domethënë kur vjen puna për sa i përket domethënë sepse domethënë ne duhet bazojmë te tekstet domethënë pra te tekstet e Po. aprovuara domethënë ajo që na pëlqen apo s'ta pëlqen neve domethënë është një hesab tjetër. Në këtë rast për shemb pjesa që flet për rajonin tonë në komunikatën pra në deklaratën e samitit nuk dyshon nga ajo e vitit kaluar. Thot gjërat përgjithshme nga ato që ne i dimë të gjithë, domethënë pra domethënë që rajoni ka nevojë edhe për më shumë vëmendje strategjike, domethënë sepse ka ndërhyrje ndoshta nga fuqi të treta, domethënë të cilat tentojnë të destabilizojnë udhtimin në Euroatlantik të rajonit. Po këto janë thënë me kohë, janë kërkuar dhe nga ne, domethënë gjatë viteve në VMC. Domethënë praktikisht ne kemi domethënë deklarimin e rajonit tonë, domethënë rajoni i rëndësisë strategjike 2 vite më parë në konceptin strategjik të NATO-s, po kemi 2 vjet që nuk kemi parë domethënë pra patjetësisht nga ana NATO-s në një ndërhyrje strategjike ose në një përqese strategjike për ta vënë jetë këtë rëndësi strategjike që ne kemi domethënë në të rajonin. Kjo që nuk duhet harruar për shkak që
Gjatë vitit të fundit ka pasur ndryshime politike në vende fqinje, për shkak të cilëve nuk e kanë forcuar kampin e reformistëve, për shkak kampin e pro-perëndimorëve, domethën pra ka nga ata që thonë që kanë forcuar dhe kampin e domethën lasmën fuqisë kundërshtare të NATO-s në këtë mes, për shkak që domethën tas është deklaruar tjetër Rusia. Pra, domethën nuk është se gjërat rrinë në vend, duam apo s'duam ne, domethën. Pati më troj që vëmendje për shkak një editorial, domethën i dyfisht nga i ish sekretari i përgjithshëm Lloyd Robertson edhe të njërit nga këta Andi ishte duket më nës nga ky djali, domethën që jeton në Londër, domethën që është shkencëtar i dekoruar së fundmi, domethën në Financial Times, të mos gabojmë, dje që ngritë pikërisht këtë që po them unë, domethënë, pra sepse ka nevojë domethënë pra që NATO të bëjë më tepër për rajonin ton, domethënë, dhe diçka më tepër strategjike, por ne duhet të jemi çik më